Shënon Imam Buhariu nga Abdullah ibn Umeri se Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk ka zili të lejuar përveç se në dy raste. Një njeri të cilit Allahu i ka dhuruar Kur'anin dhe ai reciton atë gjatë natës dhe ditës. Dhe një njeri të cilit Allahu i ka dhënë pasuri dhe ai e shpenzon atë gjatë natës dhe ditës për hir të Allahut. Do thotë parimisht zilia është e urryer, parimisht zilia është e refuzuar. Mirë po, zilia në kuptimin e lakmisë, për të marrë lakmi, për të marrë model, për të parë, do thotë, dy shembuj si shembuj që ne duhet t'i kemi, do thotë, zili kushtimisht thënë, janë ai i cili ka Kur'an në jetën e tij. Do thotë, e ka mësuar Kur'anin dhe atë Kur'an e lexon ditën edhe natën. Kur i dua Allah sallallahu alaihi wasallam na thot këtë fjali, e lexon ditë e natë, na e jep një domethënie që e kemi edhe në gjuhën shqipe kur dëshirojmë të pohojmë një lidhje të rregullt, një lidhje të veçantë. Në këtë rast bëhet fjalë një lidhje rregullt dhe veçantë e namazit me Kur'an. Kështu që i dua Allah sallallahu alaihi wasallam vetë na porosit që ai që është shembull, është ai i cili ka Kur'anin dhe e lexon në namaz. Dhe ai i cili fal namaz natë, mirë po faljen e namazit të natës e ka të mbushur dhe të begat me leximin e Kur'anit.